Prej vitesh tashmë Kina është bërë një investitor i rëndësishëm në Europën juglindore, përfshirë këtu dhe rajonin e Ballkanit. Konkretisht, investime prej miliarda euro kanë marrë rrugën e zbatimit në Greqi dhe vendet të tjera të Ballkanit për të kryuar atë që është quajtur rruga e re e Mëndafshit nga Mesdheu në zemër të Bashkimit Europian. Iniciativa e quajtur një rrip, një rrugë, përfshin transformimin dhe përmirësimin e porteve, aeroporteve, rrugëve dhe hekurudhave në të gjithë Ballkanin. Shembulli më i famshëm është porti i Pireut në Greqi. Si përmarja kineze, Costco Pacific siguroi në vitin 2009 koncesionin për kalatat e kontejnerëve për 35 vjet. Kompania po investon 385 milion euro në Pire për të maksimizuar kapacitetin dhe tregtin me Bashkimin Evropian. Porti ka qenë gjithmonë me interes të madh për kinezët. Në Greqi, gjatë 10 viteve të fundit, nuk ka pasur ndonjë investim tjetër që të ketë qenë më i rëndësishëm. Në Serbi, një vend tjetër përfitues i madh investimeve kineze, është ndërtuar një linjë hekurudhore mes Beogradit dhe Budapestit, një autostradë, si dhe anisur mjaft projekte të tjera të rëndësishme. Drejtori ekzekutiv i Qendrës Shqiptare Studimeve Strategjike, Geri Selenica, thotë se bëhet fjalë për një strategji të mirëfillt të qeverisë kineze për krijimin e një tregu të përbashkët mes Azisë, Europës e Afrikës, ku pjesë e kësaj është edhe rajoni i Ballkanit. Është një strategji që të ndërtojë infrastrukturën në të gjithë, të bëjë një treg të përbashkët unik midis Azisë, Evropës dhe Afrikës, që është një tregu më i madh botëror, prej 4.5 miliardë banorësh. Në këtë mes, Kina ka potencial më të madh nga gjithë vendet për të investuar. Dhe kjo është një situatë win-win që fitojnë të dy palët, për arsye se nëse unë do të investoj të ndërtoj infrastrukturën midis meje dhe teje, me lekët e mia, përfituesi jemi të dy palët, ose më mirë themi përfituesi jeni ju më shumë se s'keni hedhur para. Do të thënë kaq e thjeshtë është strategjia kineze. Ndërkohë që ata janë fokusuar në nismën 16+1, Evropa lindore dhe qendrore dhe Kina, por duhet të them që kjo është pjesa që ne, segmentin cilin ne marim pjesë, për arsye se Kina është, ka një program akoma më të madh me Bashkimin Evropian dhe është bashkëngjitur programit Juncker prej 316 miliard euro, cilin Kina don të bashkëfinansoj bashkë me Evropën për të ndërtuar, kjo është për Evropën perëndimore ose BE. Nërkohë Kina ka dhe projekte shumë të mëdha në të gjithë aksin quhet One Belt, One Road, ose një rrip dhe një rrugë, dhe ideja është që të lidh Kinën me Azinë qendrore, me Evropën dhe Afrikën. Sinologu Ilias Pahiu thotë se vendet ballkanike, duke pasur uri gjithnjë më shumë për investime, shohin si shpëtim projektet kineze në përpjekje për të përmirësuar sektorët e tyre më strategjik. Kina për më shumë se 30 vjet ka arritur, si që dinë të gjithë, një mrekulli ekonomike, me një rritje mesatare vjetore dyshifrore, pothuajse, dhe aktualisht ajo zotron potencialet të jashtëzakonshme ekonomike, teknologjike dhe njerëzore. Ndërsa rajonet e Ballkanit, rajonet e Evropës qendrore dhe lindore, të Evropës lindore, kanë nevojë për investime, kanë nevojë për përmirësimin e infrastrukturës, për përmirësimin e porteve, aeroporteve, për ndërtim portesh, aeroportesh, për përmirësimin e rrjetit energjetik, për zhvillimin e turizmit e tjerë. Kina zotron potencialet teknologjike, ekonomike, por edhe financiare. Ka një rezervë valutore mbi 3.000 miliard dollar, ka për ajo tashmë e ka ngritur rrjetin e vet, e ka infrastrukturor në Kinë, ka potencialet të tepërta në këtë drejtim, pra teknologjike dhe njerëzore, dhe sigurisht jo është interesuar që në bashkëpunim edhe me vendet e Evropës, dhe të Evropës lindore, por edhe Evropës në përgjithësi, por edhe të Ballkanit, të vërë në eficiencë këto potenciale. Për drejtorin ekzekutiv të Qendrës Shqiptare për Kërkime Ekonomike, Zef Preçi, fakti që ekziston një mungesë vëmendje nga ana e Bashkimit Evropian kundrejt vendeve të Ballkanit Perëndimor, ka rritur agresivitetin kinez përmes projekteve të ndryshme. Vendet e Ballkanit Perëndimor, vendet e Evropës Juglindore, vuajnë një lloj, nuk po them praktikë, po mungesë vëmendje nga ana e Bashkimit Evropian, i cili si zgjidhet ka problemet brendshme, zgjedhet në Gjermani, ndet pa konsoliduara etj.
Në këtë kontekst, ka një periudhë kohë, nështë të mos të 4-5 vitet e fundit, një rritje të agresivitetit të Kinës në raport me këtë pjesë të botës, përmes dy akseve kryesore, një rëndëtimi i rrugës mëndafshit apo rrugëve tjera, dhe më thënë të njohërën me sjetën e vonë, së dyti, ajo që njëtë me formullin kineze, një brez, një rrugë. Përgjithsisht, investimet kineze fokusohen në ndërtimin e habeve, që ka do thotë që përfshin një kostisht rjetë transporti, rjetë energetik, dhe kjo shpjegon pse disa vende që nuk është se gëzojnë një emër të mirë në vetë bashkimin Europian, që është Hungaria, përse ta kundojtë vetë një jutë apo autokracisë e tjerë, apo Serbia, një vend që luan me gjitha portat e mundshme për të maksimizuar përfitimin për nevojat e veta, dhe kjo është e kuptueshme, tentojnë të zgjerojnë praninë kineze, cilë nga njëra anë, njëshë e bënë për përshpituar zhvillimin dhe ruajnë reputacionin apo ruajnë votat në vendet e përkatëse, nga anë tjetër shë e bënë dhe një lloj presioni mbi bashkimin Europian. Në rastin e Greqisë, qeveria beson se investimi kinez do të jetë një faktor i rëndësishëm për rimëkëmbjen e vendit nga kriza e thellë financiare. Sergios Spiciarellos, zëvendës ministri i ekonomisë greke, në një intervistë për BBC thotë se Greqia duhet të përfitojë nga këto mundësi të reja kineze. Strategjia jonë, shton ai, është të përfitojmë nga pozicioni gjeografik dhe të tërheqim investimet e huaja. Drejtori ekzekutiv i Qendrës Shqiptare të Studimeve Strategjike Geri Selenica liston disa prej investimeve të qeverisë kineze në vendet e Ballkanit. Kina ka bërë investime shumë strategjike në Greqi. Dhe portin e Pireut e ka shtatëfishuar si volum tregtit të kontenerëve. Dhe ka një projekt shumë ambicioz për Greqinë. Një investime mbi 2 miliard euro, Kina ka bërë në Serbi, po bënë hekurun e shpesis lartë nga Beogradi në Budapest, dhe ndërko ka bërë termocentrale, ka bërë autostrada, ka bërë ura, në të në shumë prezente në Serbi. Bosnia ka marë një termocentrale në Tuzla, dhe po mundohet kapi, por du të kuptoni që Bosnia ka një probleme të brëndshme politike. Janë si dy shtete, brënda një shteti që për vendimmarrjen duhet vonohet shumë. Malizi po bën një autostradë, ka marrë 800 milion euro, dhe për potencën e Malizi është një arritje shumë e madhe. Maqedonia gjithashtu ka marrë 800 milion euro, po bën dy autostrada, nga Kosova në Ohër dhe një në lindje të Maqedonisë. Kroacia ka firmosur për të bërë hekullën e shpesis lartë Rijeka, Zagreb, Botovo, Hungari. Slovenia gjithashtu ka marrë, por thash, fitusja më e madhe në vendet e Ballkanit është Serbia. Ndërkohë që edhe Hungaria është një përfituese e madhe, tash kësaj jave u bë samiti në Hungari dhe firmosën mbi 2 miliardë euro kontrata, vetëm mbi 16 kontrata firmosi kryeministri Orban me kryeministrin Likeçank. Por ndryshe nga një pjesë e vendeve të Ballkanit, Shqipëria nuk bën pjesë në projektin ambicioz Rruga e Mëndafshit. Sipas Geri Selenicës, qeverisë shqiptare nuk kanë menaxhuar si duhet projektet e tyre për t'ia ofruar palës kineze, e cila ka shfaqur interesim për të shtuar investimet në vendin tonë. Shqipëria është lënë më njanë gjeografikisht nga vetë pozicioni gjeografik. Kështu që nuk mund t'i bëm faj askujt për këtë. Por, nga anë tjetër, ajo që quhet menaxhimi shtetit, Shqipëria nuk ofron asnjë projekt feasible. Shqipëria ka 27 vite që nuk bën asnjë projekt. Thot, hajde në juve, bëni, sidomos Shqipëria ka me Kinë sindromën e kohës komunizmit, që Kina në erë të le gratis dhe neve ishin gjithmonë pa përgatitur. Kështu që edhe në këto 5 vitet e fundit, që është ka filluar kjo nisëm, Shqipëria nuk ka asnjë projekt serios për t'ja ofruar Kinës. Një aspekt tjetër që mendoj unë pse Kina nuk ka ardhë akoma është se edhe mungojnë edhe projektet e fizibilitetit, projektet mirëfillta nga ana jonë. Dhe sa herë që ne marrim pjesë edhe në këto samitet e përbashkëta me vende tjera me Kinën, një mangësi nga ana jonë vjen tre pikërisht ke mungesa e projekteve të detajuara dhe të sakta me fizibilitet. Kina është shumë interesuar, ndoshta Kina është më interesuar se kudo që të investojë. Shqipëri është një vend i vogël, kuptohet, dhe Kina në sigurisht që të vitë investojë në Shqipëri do të synonte projekte të mëdha normalisht. Dhe në panajirën e fundit ndërkombëtar që u bën në Tiranë, ishin pranishme 20 firma kineze, firma shumë të fuqishme, gjë që tregon edhe interesimin e tyre për të investuar në Shqipëri. Megjithatë, për ish diplomatin shqiptar në Kinë, Ilias Pahiu,
Kina është aktualisht vend investues më i madh në Shqipëri, ndonse vendi ynë nuk është pjesë e projekteve të mëdha që dolën nga samiti i fundit 16+1, që përfshin 16 vendet e Europës Qendrore Lindore plus Kinën e që u mbajt në Budapest të Hungarisë. Ka investime shumë të rëndësishme Kina në Ballkan, sidomos në Serbi dhe në Greqi. Por fakti që Shqipëria nuk është përfshirë në këto projekte nuk do të thotë që Kina nuk ka interes për të investuar në Shqipëri. Në fakt, investimet kineze në Shqipëri janë aktualisht Kina është vendi më i madh investues në Shqipëri. Ka mbi 700 milion euro të investuar në Shqipëri nëpërmjet tre kompanive më të mëdha, një kompania Bankers, kompania Geojet që është që ka bler aeroportin e Rinasit, por edhe kompanitë të tjera, kompania Huawei, që është e pranishme, dhe ZTE, që janë dy kompanitë më të fuqishme në botë në fushën e telekomunikacionit, ka kompani në fushë që kanë investuar në fushën e mineraleve, si kompania, një kompani në për nxjerrjen e bakrit, ka kompani që kanë sipërmarrje në Shqipëri, kështu që nuk mund të thuhet që Kina nuk është e pranishme. Shqipëria është mjaft e pranishme, është vendi më i madh investitor, por akoma nuk ka një projekt të madh nga fillimi, një investim të mirëfillt kinez nga fillimi deri në fund, si shtatë edhe jo. Kjo ndoshta ka dhe një, kam përshtypjen që ka dhe një disa koncepte jo të drejta dhe në qoftë edhe në fushën e qarqet zyrtare të ne. Ndoshta mendohet akoma që Kina mund duhet na ndihmojë në mënyrë falas. Kina sot është një vend që punon me ekonominë e tregut. Për Zef Preçin, investitorët kinez, ndryshe nga ata italianë, grek, kanë hyrë në vendin ton duke shfrytëzuar një tjetër mënyrë penetrimi, nga ku sigurisht lindin një sër pik pyetjesh. Ndërkohë, investitorët kinez përfaqësojnë një fazë tjetër, një mënyrë tjetër penetrimi që ka të bëjë me blerjen nga të tretët të aksioneve, që ka lehtësuar të barrën e qeverisë shqiptare në farë mënyrë për lejimin apo joshën e investimeve kineze në vend, dhe njëkohësisht ka ngritur disa pikë pyetje që nuk mund mos vijnë në re, siç është fakti që çfarë presim nga një investim i huaj kinez në rastin konkret, dhe përgjithsisht çfarë ndikimi afat gjatë ka. Nga një investim i huaj, ne presim që të injektohet në ekonomi kapital i freskët, presim që të përmirësohet menaxhimi i sipërmarrjeve publike dhe private të cilat ndodh ky investim. Presim që të shtohen kontributet sa takon zvoglimit papunësisë apo zgjerimit të zonjës me punë të shqiptarëve, të kualifikuar dhe pakualifikuar, dhe kontributeve në buxhet. Për fat keq, standardet që ofrojnë investimet kineze janë të ndryshme, për të mos thënë në fjalë tjetër, janë të ndryshme nga ato çfarë ofrojnë investimet nga brand names të ekonomisë perëndimore. Njëkohësisht edhe interesat afatgjatë nuk është që ushqejnë zgjerimin e përpunimit në vend, për shembull mineraleve. Në një editorial të gjatë, Financial Times rreshton arsyet sepse Bashkimi Evropian i frikësohet arritjes së Kinës deri në Europën Lindore, si dhe lidhjeve të Pekinit me disa vende të varfra në Europë. Bruxelles është trunditur për faktin se si Kina ka mbërritur në Europën Lindore, me këtë titull Financial Times botoi një editorial lidhur me marrëdhëniet mes Europës Lindore dhe Kinës. Gjithashtu, një nga pyetjet kryesore është edhe për atë që fshihet pas formatit 16+1. Ky format është një iniciativë e Kinës që synon intensifikimin dhe zgjerimin e bashkëpunimit me 11 nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, si dhe 5 vendet të Ballkanit. Vendet janë Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Bullgaria, Kroacia, Republika Çeke, Estonia, Hungaria, Letonia, Lituania, Maqedonia, Malizi, Polonia, Rumania, Serbia, Slovakia dhe Slovenia. Por Brukseli ka shumë dyshime për këtë format, ashtu si dhe kryeqytetet e shumë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Pra, ndikimi shpejt ekonomik i Kinës në rajon shtron pyetjen për dimensionin politik të këtij ndikimi. Sipas drejtorit ekzekutiv të Qendrës Shqiptare për Kërkime Ekonomike Zef Preçi, është i pashmangshëm fakti që pas një ekspansioni ekonomik të ketë interesa të tjera që nënkuptojnë një ridimensionim të raporteve ekonomike mes vendeve. Është e kuptueshme që pas këtij ekspansioni ekonomik të ketë dhe interesat e tjera që kanë bëjnë me ridimensionimin e raportit ndërmjet fuqive ekonomike të botës. Është pjesë e përpjekjeve që bëjnë vendet e mëdha për të rritur ndikimin dhe dominimin ekonomik në zona të caktuara. Dhe për fakt të keq, ne me pafuqinë tonë për pas institucione adekuate të ekonomisë të rregullt, shoqërisë së lirë, funksionale, pra në dobi të interesave publike, mund të bjem pre e ndikimeve të kësaj natyre, por nuk parashtohet dhe ky është edhe shqetësimi që Steinmeier, ministri i Arsimit Gjerman Gre, në emër të Bashkimit Evropian,
që rritja e ndikimit të kinez në Ballkanin Perëndimor dhe në Europën Jugëndore shifet me një lloj skepticizmi të natyrshëm, që duhet të bëhet edhe si një lloj ftese për këto vende për të rishikuar raportet me Shqipërinë në këto vende, ndoshta për të përshpejtuar vetë procesin e integrimit, duke shpresuar që hapja negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian në këto vende, duke evituar favorizimet veçmas për Serbinë dhe Malin e Zi, mendoj se do të shërbenin zgjidhjes në rrugë sipër të problemeve të brendshme që kanë, qoftë sa takon funksionimit të demokracisë, shtetit të gjithë, luftës kundër krimit të drogës në rastin e Shqipërisë, qoftë edhe problemeve të tjera që kanë të bëjnë me rritjen e besimit se këto vende mund të duhet zhvillohen në bazën e burimeve të tyre. Në një tjetër këndvështrim, sinologu Ilias Pahiu mendon se Kina ka thjesht interesa të mirëfillta ekonomike në rajonin e Ballkanit e më gjerë dhe jo strategjike politike. Sipas tij, në një kohë që Europa ka zbehur ndikimin e saj në Ballkan, vendet ballkanike të hetura për investime kthejnë syt nga investitorë të rëndësishëm në interes të ekonomive të tyre. Kina ka synime ndryshe nga Rusia, ndoshta ka synime më të qarta ekonomike në rajonin e Ballkanit, por qoftë edhe në Europë. Kina është shumë larg, nuk ka interesa strategjike politike në Ballkan ose në vende tjera. Ajo gjithmonë ka theksuar që bashkë me vendet e Ballkanit, ajo synon thellimin dhe forcimin e marrëdhënieve me Bashkimin Evropian. Kina është një partner mjaft i fuqishëm i Bashkimit Evropian. Kështu që ajo në radhë parë është partner e Bashkimit Evropian, ashtu që është edhe aspirata e vendeve tona, vendeve të Ballkanit për të integruar në Bashkimin Evropian. Në qoftë se nganjëherë çfaqet ndonjë një lloj shqetësimi për praninë e Kinës këtu, unë më tepër do ta theksoja këtë se kam bërë edhe artikuj, qoftë edhe reagimet, qoftë edhe nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, që ndoshta më tepër mund të shërbejë edhe si autokritik për ta, që nuk janë ato të pranishëm me investime këtu dhe ka një zbeje dhe normalisht këto vende kanë nevojë për investime, nuk mund të presin përjetësisht. Këto vende kanë nevojë për investime, nëse Bashkimi Evropian nuk është i gatshëm, dikush tjetër dhe që është i gatshëm, ne jemi të gatshëm ta pranojmë. Dhe për më tepër mua më tepër më duket si autokritik ndaj vetes ato që ne nuk jemi të pranishëm sesa një ato i kanë të gjitha mekanizmat për të verifikuar investimet e Kinës. Tjetra që është shumë e rëndësishme, 11 vende për shembull nga programi 16+1 janë anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe kështu ato i kanë të gjitha mekanizmat për të kontrolluar dhe për të verifikuar investimet e Kinës atje ose ndikimin e Kinës në këto vende. Vende të tilla si Shqipëria apo Bosnia apo Kosova apo Maqedonia, e para në vendet vogla dhe me pak investime mund të ndikohet fuqishëm dhe në rrjedhat apo vendimarrjet e tyre në të ardhmen në të tjerë. Së dyti duhet pranojmë që këto vende janë vende me institucione të dobta, me një shkallë të gjerë korrupsioni dhe investimet, sidomos investimet të huaja, janë një sferë ku në një anë bëhen favore investitorëve të huaj që përzgjidhen politikisht shumë më tepër se sa ka një konkurrencë reale, dhe së dyti këto vende i përdorin investimet të huaja si një mjet për të fshehur përfitimet korruptive të zyrtarëve të lartë. Prandaj janë kompanitë regjistruara offshore të tjera që në thelb ekstraktojnë, shtryllin, shfrytëzojnë, grabisin pasuritë natyrore apo fondat buxhetore më shumë se sa sjellin një vlerë të shtuar, sidomos drejtim të reduktimit të papunësisë. Pra, vendet e vogla kanë nevojë të rregullojnë klimën e tyre të biznesit, të mos i shohin investitorët nga vendi i origjinës, por t'i shohin nga plan biznesi dhe përfitueshmëria që ka ekonomia kombëtare, qoftë ndërtim të taksave, qoftë ndërtim të teknologjisë, qoftë ndërtim të rritjes fuqisë eksportuese të ekonomisë kombëtare, qoftë ndërtim të shfrytëzimit të atyre pasurive natyrore, njerëzore dhe monetare që disponon vendin. Për drejtorin ekzekutiv të Qendrës Shqiptare të Studimeve Strategjike Geri Selenica, fakti që Gjermania është investitori më i madh në Kinë nuk lë vend për skepticizëm lidhur me zgjerimin e ndikimit kinez në Europë. Jam fokusuar shumë në Gjermani, kam pasur takim me gruat e Gjermanisë, me drejtuesit më të lartë të gruave të Gjermanisë, dhe këtë projekt cilët Kina e propagandon One Belt One Road, gjermanët ka vite që e kanë zbatuar. Gjermania dërgo vetëm 6 milionë e parë këtë viti ka dërguar 360 trena kargo në Kinë. Dhe nga Kina kanë ardhur në Gjermani vetëm 16 kargo trena kargo. Kina i bën publicitet, Gjermania nuk i bën publicitet. Gjermania është potenca më e madhe ekonomike e Evropës. Gjermania është dhe në Gjermani operojnë 1600 firma kineze. Gjermania si shtet, si ekonomi nuk ka komplekse me Kinën. Dhe i është investitori më i madh në Kinë.
Qeveria kineze do të investojë miliarda dollar në planin e saj ambicios për të rindërtuar porte, rrugë dhe rrjete hekurudhore në Europën juglindore. Presidenti kinez ka parashikuar 124 miliard dollar për këtë skem, e njohur si Nisma një rrugë, një brez. Tregtia është motori më i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik, tha presidenti kinez në samitin e liderëve botror të mbajtur gjatë këtij viti në Pekin. Plani, cili synon të zgjeroj tregun mes Afrikës, Europës e Azisë më gjerë, u shpall për herë të parë në vitin 2013.